në testime në mënyrë graduale dhe kemi arritur deri në 1000-1500 testime. Jam shumë dakord që për studime serologjike, studime depistimi, studime të shkëputura në grup moshat caktuara mund të bëhen për natyrë shkencore. Por fakti në një fazë epidemie, vendet të tjera shumë herë më të zhvilluara se ne treguan që testimi masiv nuk tregoi rezultate mbi frenimin e klasterave, mbi zvoglimin masiv të popullatës prekur në epidemi. Rjedhoj. Nuk kemi negativitetin e nuk e kemi mohuar absolutisht faktin që kemi thënë ju lutem izolohuni. Në sa të ditë të kontaktit me rastin pozitiv jeni, jam në ditën e dytë apo të tretë. Pozitiviteti tamponit tuaj arrin maksimumin nga dita e 5 e sipër, qëndroni në shtëpi. E kemi marr tamponin dhe në ditën e 6 dhe të 7 të qëndrimit në shtëpi. Po marrja një tamponi do të thotë që ti je potencialisht infektus për tjetrin, pavarësisht shfaqja apo jo klinik. Këtë rregull kemi ndjekur dhe duhet të theksoj edhe një herë tjetër, kam thënë në studio tjera televizive. Kemi pasur për kufizim rasti. Nuk është respektuar, po ju them doktor Koduzi, asnjë moment që për kufizimin e rasti, sipas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ka qenë rast me distres respirator të rënd, rasti hospitalizuar. Përkundrazi, ne kemi pjesën më të madhe të rasteve, përveç rasteve që kemi një tendencë në rritje të rasteve në spital dhe ju e dini, ne kemi asimptomatik ose me simptomatik të moderuar apo të lehtë në shtëpi. Dhe ndërkohë kemi testuar. Me ju, por çështja qëndron që testimet janë të pamjaftueshme para dhe nuk testohen kontaktet e rasteve pozitive. Ju japim shembull fare të thjeshtë. Në institucion publik, peuri i farmacistëve ka pasur raste pozitive, është kërkuar me ngulm ato për të bërë testimin, ka komunikuar me autoritetet dhe me superiorët tuaj, ju kanë thënë do vim, dhe nuk ka vajtë asnjë me testimin. Dhe pastaj ato janë futur në karantinë 14 ditë vet, pa marrë testimin, nuk ka vajtë njëri ti marrin telefon, ti pyesi që shikoj si jeni, keni pas simptomë ose keni pas simptomë. Ne kemi dy elemente rëndësishme. Ne kemi ma kanë thënë kolegët e mi, ne kemi kolegë të njëjtë fush pavarësisht punë devijuar nga smundjet infektive. Jam shumë dakord në këtë moment. Do ma kanë thënë persona që kanë qenë të saktësoj vetëm një element. Pra, personi kontakti një rasti pozitiv. Pas një lloj shenje, nuk ka pse testohet. Qëndron në karantin. Unë qëndroj në karantin pas një lloj shenje klinike. Duke qëndruar në karantin, respektoj distancimin nëse jam asimptomatik, respektoj 14 ditorin, por ne nuk po e respektojmë këto momente të caktuara. Dhe tamponi nuk është urgjencë, po ka struktura të tjera që monitorojnë edhe faktin, sepse unë nga zyra ose nga hetimi epidemiologjik nuk monitoroj atë që është në izolim, sepse janë struktura të tjera, struktura e policisë që ka gjithë listën e personave të cilët janë në karantinë që po monitorojnë rastet që të mos dalin nga shtëpia. Por dalin përsëri. O policia nuk i monitoron siç duhet dhe përrjedhoi. Me qenë se nuk i monitironi do të persone që normalisht duhet të rinë brenda dhe dalin jashtë se janë të papërgjeshëm, në qasin që ju nuk e bënin do të këtë gjë, atër e thoni maska për gjithë. Në regull, po mund të bëhet ajo sjetër. Absolutisht nuk. Kush është më falë, nga kush është ai shtet që i kontrollon gjithë infektorit në shtëpi, dermë policë. Janë dhe asimptomatikë dhe jo të quajtur të infektorit. Ai ka detyrim ligjor të rinë në shtëpi, sepse telefoni çojnë dhe kontrollojnë jo për ditë, por i marrin telefonin e shtëpisë si dozimi i familjes. Në çfarë vend? Në çfarë shteti? Linjën e telefonatave ka krijuar në mënyrë sistematike. Italia thotë ku do shkon, do shkoj filan vetëm thotë të rri këndarë qytetari e di që shkeli ligjë, po shkeli ligjë. Ka dy modele, po ka dhe një ndërgjegjësi, mos u themi njerëzve që ju s'keni faj, se s'rini brenda. Në qoftë se ti je suspekt, apo aq më keq kur ti je i infektuar, i konfirmuar, nuk ke asnjë shenjë simptom, del. Del dhe pa maskë, se na njoftojnë dhe ne tek 127-a, na vin lloj-lloj telefonatash, por është i konfirmuar që është i infektuar, hypi në ascensor pa maskë. Dhe unë njoftoj policinë se policis do të rritë dera se janë të shpërdar njerëzit. Ajo që doja të thoja e lidhur me testimet. Ne mbritëm 7 veta në gusht, në Tiranë, në shtator. Jemi të 40 sot, në 12 orë. 12 tampone i kam bërë sot. Vetë që mund të këtë bërë mjeku i familjes, vetë që mund të bëjë urgjenca i spitali. Pra, janë të gjithë tregues që na i tregojnë veç rritjes së thirrjeve gjitha me radhë edhe numrin e të infektuarve. Këto janë të gjithë faktorë që është e pamundur që institucioni të jetë derë më derë të çdo të infektuari apo të çdo nëna intereson. Gjurmimi patjetër është shumë i rëndësishëm. Tamponi është diagnozë.
Çështja është që sipas se shpesh herë i referoni OBSH-s. OBSH-ja ka thënë për punën tamponeve që jemi këtu që me qëllim që ta keni situatën në kontroll për të parë shpërndarjen dhe pozitivitet, duhet që pozitiviteti i raportit të rastit me testimet të jetë midis 5-10%. Ne mas rritjes tyre ka vajtur ke 17-18%. Pra, nuk e kemi akoma në kontroll situatën. Kurse në Shqipëri është edhe 24%. 34.4, nuk diskuton. 1.5% ka Italia, 3% ka Zvicra. Duhet patjetër ta zbresin poshtë 10-s ta kemi situatën në kontroll. Okay. Dhe doktor, nuk e di nëse ne jemi akoma brenda konceptit të epidemisë apo jo, por tani po vazhdojmë me Shqipërinë, nuk e di nëse jemi në epidemi apo jo. Vetëm vërtet ajo te OBSH-ja, un kam pas dy drejtues të OBSH-s në Tiranë. Atë që iku tek zonjën që ardhur. Zotria spanjoll kur erdhi në fillim të marsit u skandalizua dhe tha pse tha i keni punojësit me maska. Se tha nuk duhet veni maska përveç se kur keni raste. Kur erdhi zonja që është aktualisht u skandalizua tha si i keni tha gjithë punojësit pa maska. Pra te OBSH-ja doktor Këtu jam me Donald Trump, me thënë të vërtetën. Mendoj që OBSH-ja... Kur erdhi Gonzalesi 17 veta që ndifektuar. Që maske do mani një përzit. Un po them që ndrimi OBSH-ja s'ka që kontravers, s'ka që kontradiktor, unë e kuptoj që është përshkak një situate të panjohur, po normal, dhe ne nuk e kemi ligj, ne e kemi udhëzim dhe e përshtasim me vendin ton çdo protokoll ose bëjmë protokollat e vet vendit ose të shtetit. Doktor, duhet bashkëtohet. Jo, doja të thoja nga ajo çfarë kuptova nga kolegët, është si problemi kryesor që janë ka njerëz të papërgjeshëm që mund të jenë pozitiv dhe që dalin, nuk i kontrollojmë papërgjeshëm. Dhe tham që nuk ka, më thuaj një vend në botë që i bën dot kontrollin e këtyre njerëzve që nuk ka asnjë vend në botë. Okej, jam shumë dakord. Atë do të them raste konkrete njerëz që kanë udhëtuar në Shtetet Bashkuara ku presupozohet thuhet karantinë 2 javë. Njerëz që kanë udhëtuar, po flas njerëz nga Shqipëria. Njerëz që kanë udhëtuar në Angli, ku edhe aty është karantina 2 javë, ju siguroj që për ashto në një rast kur në një nga udhëtarët në të njëjtin avion ka qelluar pozitiv dhe janë marrë në telefon apo i shtruar një mesazh, përveç mesazheve generaliste që vinë edhe në Shqipëri kur ti futen në Shqipëri apo ti kur ikën jashtë, ju siguroj që nuk ka kontroll, është shumë e vështirë të kontrollohet. Okej, në rregull. Kontrollin prandaj kanë mbyll kufit, ato që janë kontrollata. Kanë mbyll kufit dhe kanë thonë, je shqiptar, je ku diun sa është ajo, mbi 15 në 100.000, nuk futesh edhe 16 nuk futesh kaq. Tani kontrole të vërteta me polici, me ndjekje në përshpi për karantinën, mund kishte në javët e parë që ishin pak raste, tani që janë, siç është, ku diun, Franca me 16.000 raste në ditë, Anglia me 30 dhe Shtetet e Bashkuara me nga 50-60.000 raste në ditë, realisht është e pamundur. Okej, supozojmë se ka disa të papërgjeshme.